Në Lezhë u zhvillua konferenca rajonale mbi sigurinë publike. Të pranishëm ishin drejtuese përfaqësues të institucioneve në Lezhë. Kryebashkiaku Pierre Ndreu, njëkohësisht edhe kryetari i Këshillit të Sigurisë për Lezhën, tha se çështjet e sigurisë na përkasin të gjithëve. Sipas tij ka një qasje pozitive dhe po bëhet punë mirë nga policia, ndërsa theksoi se duhet të ketë ndëshkueshmëri maksimale ndaj shkelësve të ligjit. Nuk kanë çështje që përkasin vetëm një institucioni, po na përkasin gjithëve. Në gjithë konceptin e sigurisë dhe në gjitha trajtimet që bëhen për efekt sigurisë, në gjitha pikat që tha zonja për cilat janë dakord, për mendimin tim prevalon parandalimi. Duhet thënë se Lezhë ka pas nevojë për një shkundje në qasin ndaj disa fenomeneve negative që kanë rezultuar, ka vetëm një marveshje dhe një qartësi absolute në marrëdhëniet ndërinstitucionale mes bashkisë dhe drejtësisë policisë. Cilido fenomen negativ që nga kultivimi, përdorimi e i lëndë narkotike, deri te aktet e vagabondazhit më të leta që shqetësojnë opinionin publik, duhet të ndëshkohen pavarësisht se emrin e kujt ka mbrapa. Ndërkohë, drejtori i policisë së Lezhës, Vebi Bushati, tha se identifikimi i nevojave të komunitetit kërkon angazhim dhe bashkëpunim për zgjidhje, ndaj të gjithë institucionet kanë rolin e tyre, sipas tij duhet të identifikohen problematikat dhe të adresohen ato, në mënyrë që edhe institucioni i policisë të veprojë me paanësi dhe përgjegjshmëri. Identifikimi i gjithë nevojave, problematikat që ka shoqëria, që ka komuniteti, që ka biznesi, nga të gjithë aktorët, kërkon adresim dhe bashkim për zgjidhje. Pse e them këtë, sepse një problem mund të mos jetë thjesht i bashkisë, po do të kërkojmë edhe një institucion tjetër. Ndaj, besoj që të gjithë aktorët në këtë sallë kanë rolin e tyre. Për ne si polici, është shumë e rëndësishme që secili nga këto institucione të japi kontributin e vetë në identifikimin e të gjithë problematikave dhe adresimin e tyre, qoftë edhe të problematikave që kemi ne. Takimi vijoi në formë bashkëbisedimi mes të pranishmeve me synimin forcimin e marrëdhënieve për rritjen e sigurisë publike.